Kuzhinjeri Kevin Tien beson se çdo kush mund dhe duhet luftoj racizmin. Ai vetë vendosi të organizoj së bashku me kolegë të tjerë në Washington, darka që do të shërbenin si nismë bamirësie në ndim të komunitetit aziatiko-amerikan. And as soon as I called all the chefs and I said, hey, you know, there's been a rise. Kontaktova kuzhinjerë të tjerë, u fola për dhunën në rritje kundër komunitetit aziatiko-amerikan dhe i pyeta nëse mund të ndihmonin. Të gjithë u treguan të gatshëm. Yes, absolutely. It doesn't matter what it is. They're here for us. Fondet që u grumbulluan ndihmuan për të financuar një grup për drejtat e njeriut që punon për të avancuar të drejtat e komunitetit aziatiko-amerikan në Shtetet e Bashkuara. 45 kuzhinjerë të tjerë nga 10 restorante amerikane ju bashkuan nismës. So obviously it's important to me. Për mua padyshim në nivel personal si aziatiko-amerikan, por edhe si prind me dy vajza të vogla, është shumë shqetësuese, sidomos kur dëgjoj për sulme ndaj komunitetit aziatiko-amerikan apo grave aziatiko-amerikane. Shefat e angazhuar në këtë nismë çdo të diel gatuajnë një dark me 5 servirje. Darka kushton $150 për 2 persona. Në ditën e parë kuzhinjerët morën 80 porosi. Whether it's, you know, the black restaurant. Qoftë restoranti kuzhinjerëve afrikano-amerikan apo aziatiko-amerikan, ne jemi të gatshëm t'i mbështesim. I have always been very Nuk kam frekuentuar shpesh restorantet e Washingtonit, por kur pash se shumë nga kuzhinjerët e mi të preferuar, sidomos të komunitetit aziatiko-amerikan, po bashkëpunonin për këtë kauz, vendosa të vi nga Virginia për t'i mbështetur. Drive out here all the way from Virginia. Një studim i Universitetit Shtetëror të Kalifornisë tregoi në mars se krimet e urrëties kundër aziatiko-amerikanëve janë rritur 149%, megjithse krimet e urrëties në përgjithësi kanë shënuar rënje. Ekspertët besojnë se shifrat reale janë edhe më të larta se statistikat zyrtare. I would not be surprised if Nuk do të çuditesha nëse shifrat e raportuara nga qendra për urrëtitjen dhe ekstremizmin janë më të ulta se realiteti. Krimet e urrëtitjes nuk raportohen plotësisht dhe është e vështirë të prolllogariten në kontekstin real. Pakicat etnike e racore nuk kanë marrëdhënie shumë të mira me policinë. Excellent relationships with the police. Zoti Tien beson se problemi ushqehet edhe nga heshtja. This isn't anything new. Ky nuk është një fenomen i ri. Tani po flitet për të publikisht, pasi krimet janë bërë më të dhunshme. Ai shpreson se në të ardhmen e afërt do të arrijë të shtojë numrin e restoranteve të angazhuara nga mbar Shtetet e Bashkuara në këtë nismë.